Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Ditarit për të realizuar edhe intervistën e mëngjesit të sotëm. Deputeti i Partisë Socialiste, njëkohësisht edhe drejtues politik i qarkut të Shkodrës, zoti Ilir Beqaj, është bashkuar me ne. Mirëmëngjes, mirë se vini. Zoti Beqaj, ju e ndoqët edhe materialin e në fakt e kemi quajtur një anije shpëtimi, premtimet e ricikluara të Partisë Socialiste, të cilat sot me sa duket do të realizohen me një dorë të shtrirë që vjen nga qeveria turke. Apo e përdor si të tillë Partia Socialiste? Shprehen premtimet ricikluara e gjej të pavënd për sa kohë premtimet janë bërë në dokumentin politik të mandatit dytë dhe mandatit dytë me qytetarët ballafaqohemi në 25 prill duke pranuar që ky mandati dytë ka qenë një mandat jo i zakonshëm për dy goditje të paparashikuara që mori Shqipëria dhe ekonomia për pasojë dhe financat publike, qoftë tërmeti, qoftë pandemia. Për fat të mirë, ky angazhim, me sa duket, ka marrë rrugën e zgjidhjes. Sigurisht, çdo qeveri, përfshirë dhe kjo qeveri aktuale e PS-s, edhe në mandatin e parë, në programet që bëjnë, marrin parasysh edhe burimet e brendshme, por edhe financimet e jashtme, në formë donacionesh apo kredish. Sot i Beqaj, me qënë se jemi të ekspitali i Fjerit, është përcaktuar një zonë e cila me sa duket është problematike për momentin për shkak të reagimit të qytetarëve të ati vëndi. Janë banor të zonës të cilët pretendojnë se pikërish këto toka ku është përcaktuar të bëhet ndërtimi, janë burim jetese, burim financa është për ta. Me gjitha të është dëgjuar një justifikim që vjen nga radhët e qeverisë, por edhe nga niveli i pushtetit lokal atje që në qoftë se është për interesin publik, prona do të merren sidoqoftë, me ose pa dakordsinë e tyre. A mund të përqasemi kështu pronës së qytetarëve? Nuk është justifikim. Ky është një realitet që ndodh edhe në Shqipëri, në Shqipërinë demokratike, por edhe në shumë vende tjera. Unë besoj se edhe kur është bërë bypassi i Fjerit, ka patur tokë bujqësore, njerëzit kanë jetuar atë për interes publik, të lëvizjes shumë shpejt të gjithë shqiptarëve. Në zonën jug perëndimore ka një shpronësim. Shpronësimi i pronës për interes publik është një gjë e moralshme dhe e ligjshme. Edhe një spital për interes publik, sigurisht që është po aq e rëndësishme sa dhe një rrugë për televizor. Është e moralshme, është e pranueshme, ndoshta dhe e parashikuar, por a është e moralshme mënyra se si argumentoni ose se si dilet para njerëzve, duke ju thënë se me ose pa dakordsinë tuaj toka juaj do merret? Edhe një herë po e përsëris, çdo shpronësim publik nuk është marrëdhënie konsensuale, është një marrëdhënie ligjore. Sigurisht, kompensimi financiar bëhet në bazë të gjithë rregullave të shtetit. Sot i Beqaj, me gjitha të është komentuar gjithashtu edhe një loj faktorizimi i Turqisë, ndoshta edhe përshka këtë ndimës për cilën kemi nevoj, e ndoshta edhe përshka kërënsis që kryeministri deshit i epti presidentit Erdoğan edhe këti momentit rëndësishëm me zvëndeve në prakt fushatës elektorale. Për ju, a ishte vërtet një sulm indirekt për vendet e blokut edhe në momentin kur ne folëm për vaksinën edhe mënyrën që strategjinë që po ndjek BE-ja? Bashkimit Evropian. Nuk po duket një gjë e tillë, sigurisht që me Turqinë, Shqipëria ka marrëdhënie të konsoliduara në vite, të paktën në këto 30 vite pluralizëm, pavarësisht nga krahët politik. Marrëdhëniet me Turqinë në vlerësimin tim kanë qenë përgjithsisht shumë të mira dhe konstante. Dora dorës nga viti në vit janë rritur shumë dhe investimet ekonomike. Unë mund t'ju them që jo shumë larg nga zgjedhjet e 2009-s, po zoti Erdoğan ka qenë me në atë kohë kryeministin Sari Berisha në tunelin e Kalimashit. Që këto gjëra janë më se të njohura, të pranueshme në diplomaci, në marrëdhënie midis vendeve, aq më shumë që të paktën mos gaboj pardje, ka patur një mesazh publik që vjen nga kancelara Merkel, e cila veç të tjerash ka nxitur Edi Ramën në përpjekjen edhe të tij për të ndërmjetësuar një lehtësim komunikimi midis Turqisë dhe Greqisë. Dy vende të rëndësishme europiane, dy vende të rëndësishme të NATO-s, për Shqipërinë jashtëzakonisht të rëndësishme se cila veç e veç. Zoti Beqaj, ju si personalitet por edhe si politikan, duke e njohur peshën por edhe diplomacinë e thekur të të dyja vendeve, edhe konfliktin e thellë dhe diferencat e mëdha që ata kanë, a besoni se një vend me peshë si Shqipëria ose një lider si ky që na përfaqëson ne mund të arrita bëj këtë ndërmjetësim që ka pasur tradativa edhe nga vende të tjera të cilat ndoshta kanë pasur peshë më të madhe se ne? Kushdo mund ta bëj, duhet ta bëj në kuadrin e një interesi më të përbashkët të fqiqisë mirë në rajonin tonë për dhe në Europë, po unë besoj personalisht nga njëherë që një ndërmjetës, po them përse nga një vënd më i vogël,
dhe jo me peshëm të madhë vinarë të tjetin, mu ta ketë më të letë filimin e uljes njerëzve në bisedime. Pasaj ato do të merë vetë një tjetërin. Me gjithë se kremisë që e thjesht një kontribut, nuk fletende për ndërmjetësim, as për urlidhë se mes të një përpjekje për të facilituar një moment kur duket se ka një ngërç jo të vogël. Dhe ai ngërç, drejt apo indirekt, na efekton edhe neve që jemi shumë pranë këtij rajoni. Ju keni qenë ministër shëndetësie, e njihni shumë mirë sistemin shëndetësor dhe ne jemi në kulmin e përballimit të valës së pandemisë. Tashmë procesi i vaksinimit ka nisur. Ky është një sinjal i mirë, megjithatë deadline se kur do të mbarojë kjo sfidë nuk kemi. Si u duket se po ja dalim me menaxhimin e pandemisë? Si u duket se po i përgjigjet Ministria e Shëndetësisë, kapacitetet spitalore dhe gjithçka që duhet në zinxhir për organizimin dhe përgjigjen për këtë sfidë? Tash ti jemi 10 muaj në pandemi të plot. Bazuar në të dhënat, ku dy treguesit kryesor janë fatalitetet apo rastet pozitive deklaruara, Shqipëria është një nga vendet e prekura më pak në Europë. A është kjo merit vetëm e ministrisë apo e qeverisë? Nuk di ta them, po ky është fakt. Dhe këtë fakt nuk mund ta kundërshtoj as kërkush. Së dyti, besoj se përveç një periudhe të shtrënguar, le të themi 5 deri 10 ditore në gjysmën e parë të rëndorit, nuk kemi parë mbingarkesë të tashmë në strukturat tona spitalore. Qoftë në ato spitale që jemi mësuar tashmë të quajmë COVID, qoftë në urgjencën spitalore, spitaleve rajonal, apo qoftë në shërbimin parsor, apo në flotën e urgjencës kombëtare mjekësore. Kemi filluar për fatë mirë edhe procesin e vaksinimit, me të drejtë ju mund kërkoni kur mbaron, nuk ka një datë kur mbaron, se ka sot asnjë vend këtë datë. Pastaj mbarimi është një proces edhe relativ për sa kohë. Ky është një proces vullnetar, ndërkohë që kemi vënë re së fundmi që vetë virusi edhe me prezencë në Angli dhe në Afrikë të Jugut po pson mutacion, nuk mund të predikojmë mutacionin që mund të vijë mas një muaj, edhe pse mutacionet e virusit janë gjë me cilët shëndetësia dhe njerëzimi janë përballur. Për fat mirë, vaksina e Pfizerit edhe këto dy mutacione i mbuloni përballimin e tjerë e tjerë. Kjo është situata e sotme. Prej 10 muajsh, jo vetëm kryesin shëndetësor me këtë smundje, edhe pse na janë shtuar dihet shumë më tepër, vazhdojmë të jemi përballë të panjohurës. Sot i Beqaj, megjithatë, meqense më përmendët procesin e vaksinimit, natyrisht që nuk ka një deadline sepse kjo nuk është e përcaktuar për asnjërin prej vendeve, por ajo që është diskutuar është vendi i origjinës, si erdhën këto vaksina, si u mirëmbajtën, si u ruajtën dhe pse nuk ka transparencë në këtë drejtim. Ç'të keq që ka që ne të dimë nga na vijnë vaksinat, nëse kanë certifikat sigurie, si janë mirëmbajtur në këtë orë dhe si po shkojnë drejt njerëzve që kanë nisur të vaksinohen në praktikë. A është një detyrim ligjore dhe Ministrisë së Shëndetësisë, a duhet të ketë transparencë në drejtim të qytetarëve, personelit që është vaksinuar? A është detyrim ligjor? Në këtë moment nuk jam gjetur të jap një përgjigje, megjithatë për këtë detyrimit ligjor, nga kanë ardhur dihet që kanë ardhur nga Gjermania. Pra, nga fabrika e Pfizerit në Gjermani. Kjo është një gjë publike. E dyta, kryeministri nuk pranoi ta deklaronte, ne kërkuam një përgjigje nga qeveria gjermane e cila thotë se nuk ka bërë dërgesa për Shqipërinë, prandaj edhe është pyetja për ju. Po ju pyes pra, ka ardhur nga fabrika e Gjermanisë. Pfizeri, që do furnizoj shumë shtete, nuk ka fabrikë në çdo shtet. Ka ardhur nga Gjermania në aeroportin e Rinasit dhe sot administrohet në kushte optimale në një investim të bërë jo për pandemirë, prej 2 vjetësh, i cili nuk ka ekzistuar prej 28 vjet, u bë shumë mirë që u bë për nevoja tjera, po të shëndetësisë me këtë rast përdoret edhe për vaksinën e deri tanishme të Pfizer, që ka një kondicion të caktuar të administrimit të saj. Me zinxhirin ftohës të administrimit të vaksinave, Shqipëria është e zonjat prej 30 vjetësh, përveç se çka ka ndodhur më parë. Vaksinat bëhen kudo, nuk di detajet i dhësuaj familjare, por nëse keni një fëmi deri 14 vjeç, besoj se një moment saktuar konsultorët ju kanë thirrur për të shkuar në konsultore për bërë vaksinës e fëmijës, apo do ju thrasin? Me gjitha të kur flasim për këtë vaksin, ma e sa kemi lezuar, naturisht, bëhet fjalë për kushte krecisht specifike, ruajtje në minus 80 grad. Po pra dhe, a i kemi në këto kushte sot? Është treguar që kemi këto kushte sot, sepse është bërë publik lajmi që pardje, në ku ruen edhe temperaturën në cilën ruen, edhe kapacitetin maksimal që Shqipëria mund të ruaj një herazi, sepse ju a thash, asë që vënd nuk e di kur do e përfundoj, për dy arsye. E para sepse
edhe prodhimi nuk është që sot I garantuar në fabrika deri në fund procesit, po edhe çdo vend ka kohën e vetë të nevojshme logjistike edhe sikur ta ketë të gjithë stokun e vaksinës në Shqipëri. Për të garantuar procesin. Ne na erdhën vaksina tashni, unë besoj se përveç marrëdhënies kontraktuale që kemi me Pfizerin, përveç asaj që kemi para paguar mos gaboj gjysmën e parë të ndorit tek marrveshja e Covaxit, nuk është çudi që na vin prapë sepse ka vende europiane, të cilat me një lloj ose mund ta them edhe lloj egoizmi, u bën bashkë në BE për të marrë sa më shumë doza, sot nuk I përdorin dot. Dhe janë në gjendje sot të kenë një tepric vaksinash që pa dëmtuar shtetësit e tyre mund t'ia japin vendeve edhe si Shqipëria. Do të thotë duhet presim durime të tjera ndoshta nga vende bujare të cilat kanë teprica me vaksinat në këtë moment. Nuk duhet habitemi nëse na vin. Siç ndodhi në këtë moment, në këtë moment. Që nuk e prisnim. Presim atë që është marrveshja tregtare me Pfizerin dhe pastaj edhe kur Covaxi të bëhet gati të bëjë shpërndarjet sipas marrveshjes Covaxit. Zoti Beqaj, duke qenë shumë shteteve. Një njohësi mirë I sistemit të shëndetësisë, jo rastësisht ju pyeta se si është dukur menaxhimi I këtyre muajve të pandemisë, megjithatë më lejoni t'ju risjell në vëmendje që Partia Demokratike vetëm pak javë më parë akuzoi edhe majorancën në tërsi, por edhe institucionet shëndetësore për fshehjet e numrit të viktimave që ishte fatale nga rastet për Covid e tashmë në orët e fundit janë misionet investigative që të furnizuara nga denoncimet qytetare flasin për skandale korrupsioni të frikshme pikërisht brenda spitaleve Covid edhe neglizhencë në raport me pacientët. Ato janë prova, janë pakontestueshme për ju si qëndron e vërteta edhe a mund të zbehej kjo imazhin e gjithë sistemit shëndetësor kur ne ndodhemi në një përballje të vështirë dhe nevojë të jashtëzakonshëm për shërbimin e tyre. Atëherë, përmisim nga gjëra më e fundit që është e shumtuar dhe e turpshme. Po, e cënon imazhin e sistemit shëndetësor, por ajo që ndjehe më likësht është fakti që një farë mënyre kompromenton sakrificën 10 mujore të personelit shëndetësor. Nërsa lidhur me akuzat e hedhura nga Partia Demokratike para rreth një muaji e gjys, lidhur me numrin e fataliteteve, ka qenë thjesht një budallëk me brirë I opozitës që e bëri dhe është sot që se përmend më e ka kuptuar dhe vetë që është në vazhdim e 3-4 budallëqe me brirë që ka bërë që nga prilli deri tani në përpjekjen për ta shfrytzuar politikisht pandeminë e COVID-19 tek pjesa e shëndetësisë. Sot I Beqaj, provat që vinë nga brenda spitaleve Covid e që nuk janë të parat në fakt na bëjnë të mendojmë ndoshta ta lutojmë secili që I shef që ndoshta nesër do ketë nevojë të përballet që bëhet fjalë për një fenomen e ndoshta jo raste të izoluara. Si do të duhet sillet një majorancë qeverisë, si do të duhet sillet një ministri e shëndetësisë e gjendur në këto kushte dhe përballë këtyre fakteve, sipas jush gjithmonë? Do duhet të shikoj çfarë nuk funksionon siç duhet aktualisht. Duhet jemi të vetëdijshëm për një gjë. Që spitalet COVID, dhe mos njëshit e dyshi, që mbajnë pjesën kryesore, janë përballur me një situatë krejt të pazakont, ku sigurisht edhe drejtuesit, përveç pjesës së mirëfillt mjekësore tradicionale, u është dashur të bëjnë sforca shumë të mëdha për të garantuar në radhë parë funksionimin e atyre gjërave që janë më jetike në këtë periudhë. Dhe ndoshta në këtë periudhë mund të ketë rën pak intensiteti I vëmendjes në pjesët e tjera administrative. Së dyti, për sa kohë në këto 2000 ditë ka një regjim shumë më të kontrolluar dhe kufizuar aksesi, edhe trupa të ndryshme kontrolluese, inspektuese që mund të vinin nga jashtë në mënyrë edhe të paparemuruar për të kontrolluar këto gjëra. Më dha këndër shtirë. Me gjitha dhe nuk janë në shtifikime të gjitha. Po më thoni se bën mundësina abuzimit edhe më të madhë nga personeli e stafet shëndetësore, por a është e tolerueshme kjo? Jo, po e them, është e papranueshme, aq më shumë që rasti I fundit ka një element edhe pak më të sikletshëm, sepse për te asaj që po e quajmë korrupsion, apo asaj që është prezente në mjedisin shqiptar në shëndetësi dhe jo vetëm, ku përzihen me njëra tjetrën peshqeshi, bakshishi dhe rrushfeti, aty ka një gjë që bën gjën në kufit e asaj që mund ta quaj kriminale, sepse atje nuk është se pranohet rrushfeti apo dhurata, po atje nuk jepet shërbimi nëse nuk do të kjo gjë. Kjo e bën gjën shumë të tmerrshme. Sidomos kur bëhet fjalë për shëndetin. Sot I Beqaj, megjithatë zgjedhjet po afrojnë, natyrisht palët politike I kanë ringritur tonë tashmë pas festave dhe Partia Socialiste është ajo që flet pothuajse me siguri për një mandat të tretë. Në qoftë se do ta merrni, pse besoni se duhet ose do t'ju votojnë shqiptarët? Po,
Unë besoj se jo vetëm për çfarë kemi bërë në këto 7 vite, në kuptimin e çfarë u angazhuam dhe çfarë realizuam. Në kuptimin e çfarë janë dhe nevojat që lindën në këto 7 vite, kur ne nuk ndoshta në 2013 nuk i kishim të ditur apo të parashikueshme. Por dhe sidomos, mënyra se si ne kemi qenë të zotë të përballemi rreziku që kanë ardhur Shqipërisë, kur morëm pushtetin 2013, me pandeminë, po dhe me tërmetin, besoj se i bindë shqiptarët që ne jemi për momentin në fushën politike shqiptare e vetmja forcë që kemi edhe vendosmërinë, edhe zotësinë për të përballur me sfidat shumë të mëdha që i hapen Shqipërisë në dekadën e re edhe në kontekstin e pandemisë. Sot Beqaj, po më thoni se këto dy epizode, përballimi i pandemisë dhe periudha post-tërmet, u japin të drejtën juve të kërkoni votën e shqiptarëve të ricikluar për tretën herë. A besoni se këto dy epizode i bindin realisht shqiptarët? Imagjinoni si mendojnë ata njerëz që po presin të rindërtohen shtëpitë dhe akoma nuk i kanë çatitë mbi kokë, edhe një vit pas tërmetit. Besoj se nuk ka vend për episod këtu. Pandemia është diçka botërore. Absolutisht. Por a jep kjo të drejtën, a e legjitimon kërkesën tuaj për një mandat të tretë? A munden vetëm këto? Nuk mund të jetë episod. Së dyti, zakonisht riciklohen plerat. Ndërsa kush ka marrë angazhime në 2013, i ka përmbushur dhe te i kaluar, dhe ka bërë dhe në rastin e tërmetit, në 14 muaj, atë që s'ka bërë në 30 vjetë që unë e ndjek politikën europiane, asnjë vend tjetër. Ne kemi për 12 muaj nga ditë e tërmetit shkolla të përfunduara. Pra shkolla që 26-27 nëndor 2019 u gdhin të dëmtuara dhe në 25 nëndor 2020 ishin funksionale për nxënësit. Më gjeni një shembull në Europë në 30 vite që të ketë bërë shkolla jo me kapanorët përkohshme. Zoti Beqaj, megjithatë po ju flisja për banorët të cilët janë ende sot pa shtëpi. E dini ju në evidencat tuaj ose nga raportimet që keni sa përqind e procesit të rindërtimit që duhet është realizuar deri më sot, një vit më pas? Jo, rëndësi ka që ky proces vazhdon për ditë. Ka me qindra kantiere të hapura ku çdo sekond me 10 punëtor vijnë tullë pas tullë që ato shtëpia të bëhen, përveç njerëzve që kanë hyrë, përveç faktit që në rastin e bashkisë së Durrësit 60% e të prekurve, ndoshta jo me shtëpitë shkatruara, i kanë marrë parat që të mund ta zgjidhin vetë hallin e tyre. Zoti Beqaj, në këtë moment që jemi, kur e keni marrë besoj dhe lajmin se do të jetë opozita e bashkuar e cila do dalin në dy kampe, do të jetë LSI më vete dhe Partia Demokratike me aleatët historik në vete në këtë kandidim, kjo është formula që kanë zgjedhur. A i konsideroni rival edhe a janë të pranueshëm si rival politik në këtë zgjedhje për ju? Po, edhe sikur të mos duam ti konsiderojmë, ata janë aty. Rival numerik e kam fjallin. Janë aktor. Mësine rotacionit e kam fjallin. A i logarisni se duket sikur nuk konsideroni se ka gare, merë një të mirëqen se do ta merë një mandat tret. Ka aktor politik që janë prezent aty. Unë besoj se, po marë për shumull, po filloj ka qarku i Shkodrës, ku jam u prezent. Ne, si koalicion në Shkodrë, i kemi të garantuara 5 mandate që kemi patur dhe në 2017. Dhe unë besoj që ne, çfarë do që të ndodhë, nuk bie më pak se 72 mandate në 26 prill 2021, bazuar në vlerësimin tim qark pas qarku. Pra, çfarë do që të ndodhë? 72-shin, pra që mund mos marim do të 76, mund mos marim do të 78, mund mos marim do të 75, po në vlerësimin tim, qark pas qarku, si janë të renditura formacionet politike, si që është elektoratit, si që ka ndodhë lëvizja e mandateve në dy qarqe, ne minimalisht 72 mandate i kemi të garantuara. Sepse do dojat më shpegonit sigurin tuaj kure përdorni si referens 2017-ën, pse besoni se do të qëndroni ose do të mbeteni në të njëtat kuota, u a japin të reguesit nga tereni, apo 2017-a për ju është njëta situatë me matjen sot? Po ti marim qark për qark, unë jam gjendë të them, pse unë besoj që 72-shi është niveli më i poshtëm që ne mund të arrim. A mund të më jepni disa referenca përveç Shkodrës? Po nisem nga qarku i Shkodrës, po të marë qarkun e Lezhës,
jam më së i bindur që në pozicionin e 5 mandateve, qarkun e dibrës e fitojmë ne. Nuk kukës nuk mund të them, edhe pse në 2017-ën për shumë pak vota atë qark mund të fitonim, por sot jemi në një pozicion më të favorshëm, edhe për faktin që sot drejtojmë edhe bashkinë e Tropojës. Ju mora... Sot i beqe ju besoni se e merin dibrën edhe pas epizodeve të përgjimeve, se epizode do duhet i shua edhe këto. Edhe pas epizodeve të atyre që ju i quani përgjime, jam mëse i sigur që ne... Ato përgjime janë, nuk i quajmë ne. Mëse të sigur që atë qarkë fitojmë prap në 4 qarqet e veriut, në cilët unë në këto vite kam bërë më shumë jetë politike, sepse kam marrë mandatin në Dibër në 2017, kam bërë drejtimin politik qarku të Kuksit, kam qenë aty në fushatën në 2019, si jam sot në Shkodër, në 4 qarqet e veriut, nga 74 mandatet e PS-s të marra në 2017, nuk ka asnjë çedim. Kështu që deri më sot dhe deri në 20, edhe në 26 prill, me atë vlerësim dhe lexim që i bëj unë situatës, elektoratit, sondazheve që ne bëjmë, strukturave që janë në lëvizje prej kohësh. Sot i Beqaj, unë ju falenderoj për këto minuta që janë dedikuat sot.